Ishte i shtrirë për tokë ndërkohë për Punonjës të policisë. Djali, vetëm diçka desha t'ju pyes gjithë ju djemve tanë. 35 vjeç kam qenë kur kam desh dhe kam shem një bust. Mas 35 vjeç, sot jam 70 vjeç, kërkojmë prap poshtë komunizmin. Kjo është gjëja më e padurueshme që kërkojmë për prap të heq bëj dorëheqje. Ai duhet shku. Më vjen shumë keq për popullin e Tiranës që mblidhet kaq. Që vetë populli i Tiranës po e paguan këtë të keqe nga këta që janë këtu brenda. Vetë populli i Tiranës jeton si në Kandahar. Ne që kemi ecur dy ditë përpara, dimë se ça është sot Europa. Dhe mendojnë që ne të shkojmë në Europë me këta lloj. Kjo është një gënjeshtër më e madhe që ekziston në këtë vend. Pse gënjen ky popull që ne të shkojmë në Europë? Ça i duhemi Europës ne, kur këta njerëz dalin protestë dhe askush nga këta nuk di të japë thjesht një përgjigje. Po thot palaqo edepsëz, i lig, bën popullin palaqo edepsëz dhe i lig. Këta janë djem tanë, me këta s'kemi punë fare. Po këta i drejtojnë gjithë ish djemtë e partisë punës, spiunat e këtij vendi. Këta duhen heq kokat. Jo këta, jo këta. Me këta s'kemi punë. Bile për këtyre mund të kemi një për mesën. Por këta duhet bëjnë vetëm një diçka. Ta hedhin kapelen se marrin 600-700 mijë lekë muaj. Por 700 mijë lekë muaj këta do rrinë gjithë jeta, gjithë jeta nën hundën e këtyre. Siç kanë qëndruar tjerë, tjerë që 35 vjet. Prandaj i bëj një thirrje kryeministrit që s'i them kurrë kryeministri. Se nuk është kryeministri im. Se po të jetë kryeministri im, siç e bën bota, ka një rregull tjetër. Por ai ka i atje se thotë ka marrë 80 e sa vote, e dalë çfarë me gjithë vota, duke gënjyer këtë popull me votat vjedhura, dhe sot krenohet si gjel. Kjo është e padrejtë. Këtë protestë e bëj unë për fëmijët e mi, unë e mbarova me këta horra. Por për fëmijët tanë, mor, për fëmijët tanë, mor. Kanë ikur fëmijët tanë jashtë, ke qejf të ndëgjosh një fëmijë të qajë në shpinë tonë, re. Po si s'ju vjen turp, mor. Bashkë prindërve tanë, vëllezërve tanë, s'ju vjen turp se s'qan një fëmijë, more. S'u kanë ikë jashtë. Dhe prap, Po to nuk e vujnë atë që vujmë nere këta. Çfarë keni Po me më ne? S'kam punë me këta, s'kam punë me këta, unë e kërkoj, Po një pjesë e Ky nuk kërkoj ndjesë. Me grama Ky vjen nuk kërkoj Shqipëri, ndjesë. ju rrini Nuk kam aty. punë me këta. Na ka Si vjedh. gabime kanë? Se me ditë. Sa kërkoj. 120 mijë lekë ma kam punu 42 vjet punë. Kena, i kena vëllezën të mërë. Qa dona në? I ky palloshi zjo duhet e ikë më të mërë. Ato e shu rracën tonë më. E i këtë dona, një i duhet me ikë më të mërë. S'kam punë me kurgjo, me asnjë me këta. I ke marrë duhet, ai duhet me e shlu me ikë. Në shpi të vetë, edhe në shpi me s'kojnë me i larë do. Ky po harru me fjasën e në, njëzë, rrasa më vjetë në tokë, jena në më shek. Jena pe dhe zilirë, po që pa ardhë, me ardhë ky ky pa fe, pa kurgjo me në shu. Kush është ky më të mërë? Këtë dona më të më, i këtë dona më të më, i këtë dona, një kja krys, një kja krysore e jonë më të më, i kja është, ky me i shpit, vetë me në shlu Shqipin, është bolla si e ka mbledh tonë Shqipin, i shtoj ato pi ujin, i këtë dona, me në lënë me pi ujin dhe në moshok, i kja puna, qa kena mo, qa ka mund me ty personal, kam punu në shtetë, si puna jote në gordë. Short më, s'kena gjo me ty, as i sot s'kena gjo me ty, as ma ta tjerë atje, as ma ta tjerë, qa kena punë me ju? Na kena me palloshin e zjot, ai duhet me e lanë këtë vend. E ka vjellë, e ka sakatu, i ka zhbërnu shqiptar, të në krot. Ashtu e shu gjakun tonë. I kja duhet më bashak. Duhet bashkim kombëtar shak, bashkim kombëtar, ta jetën. Vetëm kështu bëhet Shqipënia e madhe. Pa i kja, ma këtë dona në. Qa kena punë me personale me ty, bashak. Me pas personale me ty, di unë si bëj me ty. S'kam punë gjo me ty, bashak. Asnjë. Na kena vetëm me këtë që aty është shkatru jetën. Tonë populli tu, to tu bo. A shifni që u bërë rinë e sonë të apore si ikën aty, si që i di o shtetit. A si shifni, po i ta prova duhen më kënë. I ka gjithë këtu, këtu dhe këtu do rrimë. Që që nuk kemi nevojë tash i gjithë. Po të që qatë bëjë? Qatë do bëjë? Nuk do bëjë. Rriteshi. Rama me Sali Berishën kërkojnë konflikt dhe ne duhet mos t'ja u bëjmë qefin. Se ata kanë vrarë shqiptarë, duan të vrasin. Por ne nuk do ja bëjmë. Atdheu është i të gjithëve. Përse të jeni më shumë policë se sa neve? Po është turp, se është atdheu jonë me. Këta do mendojnë për fëmijët e tyre se kanë ikur në emigrim. Çfarë bëni mor? E shiti mor Shqipërinë, i përzuri tërë shqiptarët që të vinë të huaj të mbret. A e kuptoni mor popull ça po bani? Ça po bani ma a keni menda që ata lash keni në kokë? Unë nuk e kuptoj. Çoni mor, në sajë të këtyre përfituan pensionistët, 50.000 lek. A ka bërë ndonjëherë vaki, në korrik të japi lek ai. Ju dha një lëmoshë edhe u gëzua. Po turp mor, çoni më se jeni pa fëmi. Do vdisni vetëm nëpër shtëpia mo.